Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News, unë jam Dafina Hysa, ju ftoj të qëndroni në shoqërinë tonë, do të jemi në një transmitim të drejtë për drejtë së bashku deri në orën 20. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës, e në fakt që në nisje do të flasim për ngjarje në mjaft të rëndë, është quajtur në fakt një skandal në oborrin mbretëror. Gjykata e Tiranës ka caktuar dy urdhër mbrojtje të menjëhershme të përkohshme për Prince Lekën dhe ish-bashkëshorten e tij Elia Zaharia, në fakt ende të padivorcuar zyrtarisht, janë prindër të një vajze 3-vjeçare dhe ende në proces divorci. Gjatë seancës së zhvilluar para dite, në gjykatë ishte e pranishme edhe zonja Zaharia, ndërsa Leka Zogu i dytë është përfaqësuar përmes avokatit të tij mbrojtës. Në seancë janë shqyrtuar 3 kërkesa për urdhër mbrojtje përkatësisht të Leka Zogut, Elia Zaharis dhe babait të kësaj të fundit, Gjergj Zeharis, por kërkesa e tij nuk është pranuar. Çifti duhet të mbajë distancë 5 metra nga njëri tjetri, ndërkohë që princi Leka duhet ta takojë vajzën e tij të vogël jo në prezencë të Elias, por të Dados së fëmijës. Nga video e regjistruar nga Prince Leka dhe dorëzuar si provë në polici, gjëra ka ndodhur në rezidencën e Pallatit Mbretëror në rrugën Murat Toftani në Tiranë pas ditën e 5 marsit, ku jeton Elia me vajzën. Ndërkohë Prince Leka aktualisht është larguar nga rezidenca. Oborri mbretëror reagoi duke kërkuar nga policia fshirjen e pamjeve, ndërsa vet policia tha se po hetohet se kush i ka publikuar pamjet e dhunës të filmuara nga vet Prince Leka. Ndërkohë edhe prokuroria ka nisur hetimet për dhunë në familje. Mësohet që një inspektori komisariatit numër 1 në Tiranë ka dorëzuar edhe një shkresë zyrtare pranë pallatit mbretëror, ku njoftonte se grupi hetimor kërkon të administrojë pamjet e kamerave të sigurisë. Do diskutojmë që në nisje për këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem në studio ish-kryetarin e partisë Lëvizja e Legalitetit, ish-deputet po ashtu e Krem Spahiu. Mirë se erdhët në Breaking. Faleminderit për ftesën. Po ashtu kam kënaqësinë të kem në studio edhe avokatët Margarita Kola dhe Stefan Topalli. Shumë kënaqësi të kemi në Breaking. Faleminderit. Kënaqësia jonë. Dua ta nisim së bashku, zoti Spahiu. Ka një urdhër mbrojtje tashmë, e po i diskutonim edhe me avokatët, është i përkohshëm, po si pritet të ndikojë? Si është situata aktualisht? Por situata nga momenti në moment vetëm do të qetësohet, do të qartësohet, sepse ishte një skandal i paparashikuar, si një rrufer në të kthjellët, sepse gjithçka me kohë që kishte nisur procesi i zgjidhjes së martesës, me mirëkuptim, janë nënshkruar një marrëveshje për zgjidhjen e martesës dhe një kontrat për çështje pasurie. Duhet të theksoj që në fillim, sepse sipas ligjit asgjë nuk i takon për ndarje pasurie, sepse gjithçka, gjithë pronat e paluajtshme të familjes mbretërore janë në emër të princit, sepse janë të trashëguara, po do ta diskutojmë më pas, nëse ka pasur edhe një kontratë në momentin e lidhjes së martesës, sa kanë kaluar në regjimin pasuror të përbashkët, fakti që kanë një vajzë 3-vjeçare, do t'i diskutojmë më pas edhe me avokatët. Dhe kjo seancë gjyqësore sot për të nxjerr urdhin e mbrojtjes, sigurisht është deri me datën 21 që pas 20 ditëve del vërtetimi. Por besoj do ta qetësoj situatën maksimum, se realisht nuk ka qenë acaruar situata. Po çfarë shkaktoi këtë përplasje? Sigurisht që unë ju më keni ftuar me këtë cilësi, sepse kam qenë, jam dhe do të jem afër familjes mbretërore, për vetë bindjet e mia personale familjare, për vetë alternativën që përfaqësonte familja mbretërore, sepse duhet ta shohim që në fillim. Këto skena shihen në të shumtën e rasteve pothuajse shpesh. Por mori gjithë këtë publicitet sepse bëhet fjalë për princin Leka, bëhet për familjen mbretërore shqiptare, dhe si në çdo gjë, domethënë në segmente edhe të politikës, por edhe të mediave, më njëherë fillojnë të ndahen në opinione, në qendrime, dhe mori këto përmasa. Po si të qoftë, është një ngjarje që askush nuk do ta dëshironte, aq më tepër në statusin e familjes mbretërore, që duhet ta themi që princi Leka ka rrezatonte gjithçka pozitive në këtë vend. Nuk u paraqit në seancën e ditës së sotme me princ Leka. Ka probleme me shëndetin? Jo, probleme me shëndetin. Pra u përfaqësua përmes avokatit mbrojtës. Mund të themi zanafillën se si ka filluar kjo, sigurisht sepse janë pa vetëm videot, edhe çfarë është komentuar, ka më shumë se ajo video që është publikuar? Absolutisht ka, sepse princi në kontratën që kanë shkruar me zonjën Ela,
Dhe me tani kanë lanë që gjdo dit, nga 2 orë, të takoje princeshën e vogël Geraldina, dhe të shtunit e djelë në 2 orë të veçanta. Dhe në orën 13:15, ka shkuat të takoje vajzët si kurse për ditë. Dhe në momentin që ka shkuar të dhoma, ose ma mirë në fillim në ngjitje për në katin e dytë, si pas vendeve që ku është dhoma që qëndron në vajza, ka parë një, që nuk shkonte, një raft të hapë. Nërko që ja kishte lanë administratorit të palatit, që mos të prejke as kushte. Deri sepse duhet të theksojmë se ju thatë e ka lanë edhe shpinë, që t'jemi transparent me gjithë opinionin publik, princi ka disa muaj që është reaguar nga rezidenca, pikrisht për të shmangur këto, domethënë, veprime që mund të dilnin, dhe ai ka shkuar pothuajse për ditë për të takuar vajzën. Dhe në momentin që ka shkuar, domethënë, ka pa një raft të hapur edhe i ka thënë arsyeja pse janë të hapur këto, ndërkohë që ai srinte te rezidenca. Ka shkuar ke vajza, e ka takuar, dhe vajza për me datë 22 tetor ka lindur, ditën që e ka ndruar jetë Bretresha Geraldin, ka lindë Geraldin e vogël, edhe prandaj edhe emrin e ka. Ajo sot është 3 vjeç e gjysë. Pra edhe kupton, po çfarë kishte në këtë dollap që shkaktoi? Jo, ajo iku ajo. Do të shkojmë këtu pra, në momentin që ndodhi edhe kjo përplasja fizike. Por duhet ta dini se në rezidenca familjes bretrore është një familje që ka lloj po thona edhe muze, ka edhe vlera të sende me vlera të çmuara. Një pjesë e konsiderueshme ka dalë në fakt. Ambiente të shumta kanë dalë dhe janë publikuar. Që ato janë me vlera nuk janë sotme, janë relike, janë pasuri, domethënë të çmuara, dhurata të ndryshme. Dhe ai si ka marr asnjë, se shtëpia e tij është. Pra kteja ka bërë këtë që ja ka lënë krejtësisht Elias. Dhe në momentin që është takuar me përplasjen, zoti Spahiu, momentin që është takuar me princeshën me vogël, pra me vajzën, vajza i ka thënë një dy fjalë, vetëm dy fjalë. Se gjyshi më ka thënë tekte. Po fjalë ofenduese që us mund t'i përmend këtu në studio, edhe këtu ka filluar irritimi. Në këtë moment i ka thënë princi, a ka mundësi, pra ish virrit, që mund të dilni dhe sipas kontratës unë do të takoj vajzën vetëm. Dhe këtu ai ka filluar ofendimin, e ka tërhequr për gjupi, edhe i ka thënë, jo të dalun, po do dalish ti. Dhe më njëherë ka ndërhyrë që ta nxjerrë për jashtë. Pastaj kështu ka filluar deri në katin e parë. Dhe pjesa tjetër që është tuaj, pra, kjo ka qenë nisja.